Kapitulli 16. Pasi kaloi e shtuna, Maria Magdalena, Maria nëna e Jakobit dhe Saloma blen vajra e rëmirë që të shkonin për të lyer trupin e Jezuit. Të dielën, herët në mëngjes, shkuan te varri sapo kishte lindur dielli. Ato i than njëra tjetrës: "Kush do të na rrokullis gurin nga gryka e varrit?" Por pan dhe vun re se guri ishte rrokullisur edhe pse ishte tepër i madh. Hyn pra në varr dhe pan një djalosh të veshur me një robë të bardhë që rinte ulur në të djathtë dhe u shtangën. Por ai u tha: "Mos kini frikë. Ju kërkoni Jezuin e Nazaretit, të kryqëzuarin. Ai u ngjall, nuk është këtu. Ja vendi ku e kishin vënë. Tani shkoni, u thoni dishepujve të tij dhe Pjetrit se ai po shkon përpara jush në Galile. Atje do ta shihni, siç u ka thënë." Ato dolën dhe ikën nga varri se ishin të friksuara dhe të tmerruara. Nga frika nuk i thanë gjë askujt. Pasi u ngjall në mëngjesin e së dielës, Jezui ju shfaq në fillim Maria Magdalenës, prej së cilës kishte dëbuar 7 djaj. Kjo shkoi të lajmëronte ata që kishin ndenjur me të, që ishin në zi dhe vajtonin. Kur dëgjuan se Jezui ishte gjallë dhe se ajo e kishte parë, ata nuk deshën ta besonin. Pas këtyre Jezui u shfaq në një trajt tjetër 2 dishepujve, që po estin drejt fshatit. Edhe ata u kthyen për të lajmëruar të tjerët, po as këtyre nuk deshën t'u besonin. Në fund ju shfaq të 11-ve, ndërsa po hanin, edhe i qortoi për mosbesimin e tyre dhe për ngurtësinë e zemrës, nga që nuk u kishin besuar atyre që e kishin parë të ngjallur. Jezui u tha: Shkoni në të gjithë botën dhe i predikoni ungjillin çdo krijese. Ai që do të besojë dhe do të pagëzohet, do të shpëtojë. Por ai që nuk do të besojë, do të dënohet. Këto do të jenë shenjat që do të shoqërojnë ata që besojnë. Do të dëbojnë djaj në emrin tim. Do të flasin gjuhë të reja. Do të marrin gjarpri në duar, dhe nëse do të pinë ndonjë helm, nuk do t'u bëjë dëm. Do të vënë duart mbi të smurët dhe këta do të shërohen. Zoti Jezu, pasi foli me ta, u ngrit në qiell dhe u ul në të djathtën e Perëndisë. Atëherë ata u nisën dhe predikuan kudo, ndërkohë që Zoti vepronte së bashku me ta dhe vërtetonte fjalën me mrekullitë që e shoqëronin. Gratja treguan Pjetrit shkurtimisht të gjitha porositë. Pastaj vetë Jezui, nëpërmjet dishepujve, e përhapi nga lindja deri në perëndim predikimin e shenjtë dhe të paprishëm të shpëtimit të amshuar. Amen.